tashmë tek ajo që ka qenë në fokus të ministrit të Brendshëm Besfort Lamallari, I cili ka vendosur të takojë forcat zjarrfikse sa I takon masave për muajt e verës, veprimet parandaluese sa I takon situatës me zjarret që ne e dim gjatë verave të fundit paktën kanë qenë më të shtuara edhe për shkak të temperaturave të larta dhe ndryshimeve që kanë ardhur. Do të kemi më shumë informacion për këtë takim, për këtë projekt, le të themi edhe planin e masave me gazetarin tonë Esido Barka. I themi me njëherë mirëmëngjes. Esido, fjala për ty. Mirëmëngjes, Esido. Mirëmëngjes Bregena dhe Flori, ditën e sotme Ministri I Brendshëm Besfort Lamallari do të zhvillojë një takim me forcat zjarrfikse në të 12 qarqet e vendit, takim I cili do të zhvillohet në Ministrinë e Brendshme sa I takon masave që priten të merren gjatë sezonit veror, pra duke nisur nga ditët e para të muajit qershor deri në fund të muajit shtator, sa I takon parandalimit të ngjarjeve të rënda të zjarrvendjeve, ku të paktën gjatë analizës për vitin 2025 pati një bilanc të rënduar. Të testojmë se në këtë takim do të vendosen theksi pikërisht le të themi gatishmëria që duhet të kenë forcat zjarrfikse në bashkëpunim dhe me brendgjenca civile, forcat ushtarake, por pa lënë harres dhe pushtetin vendor, I cili është le të themi një element kyç në parandalimin e zjarreve që të marrin përmasa të frikshme siç ndodhi dhe gjatë verës së kaluar, ku pati një bilanc tepër të rënduar me pasojë fatkeqësisht edhe humbjen e jetëve, por duke sjellë një bilanc shkatrimtar për disa zona të mbrojtura të vendit, duke nisur le të themi një hartë e kuqe gjithë Shqipëria të paktën për verën e vitit 2025. Megjithatë, do të vendoset theksi pikërisht tek masa duke nisur nga pushteti vendor, duke le të themi I përmendur atyre dhe kompetencat dhe detyrimet që ato kanë për parandalimin e situatave të rënda, pra duke sjell le të themi një minimizim të situatës për të mos patur agravime, pra që me pas situata mund të dalë dhe jashtë duarve dhe me pa menaxhueshme shpesh, edhe pse të paktën gjatë verës së kaluar pati fluturime me helikopter të forcave ushtarake, por megjithatë zjarret përpinë gjithçka duke mos bërë të mundë parandalimin e tyre. Jo vetëm kaq, por në theks do të vendoset dashpërësimi I kodit penal, të paktën sa I takon zjarrvendjeve të qëllimshme, ku të paktën instancat kanë kërkuar që të ketë një ashpërsim të kodit penal për të gjithë autorët të cilët vendosin zjarre me ose pa qëllim për të përballur me drejtësinë dhe me akuza më të rënda sa I takon arrestimit të tyre. Megjithatë, jo vetëm kaq, por kujtojmë që gjatë verës 2025 patin u shënuan qindra vatra zjarre në të gjithë vendin me pasoja të rënda, jo vetëm në djegjen e kullotave, por edhe banesave, të paktën kujtojmë disa zjarre që morën përmasa të mëdha në zonën e Gramshit, në zonën në qarkun e Gjirokastës, gjithashtu në Lezhë, duke sjellë pasoja të rënda. Megjithatë, sa I takon planit e masave se si do të jetë implementimi I tyre në terren, pritet që pas mbledhjes ministri të japë disa direktiva të forta dhe sinjale të forta sa I takon forcave zjarrfikse, por dhe pushtetit vendor, duke bashkëpunuar kuptohet dhe me prefekturat të vendit, dhe sa I takon planit e masave se si do të zgjerohet kjo, do të ketë ndryshime me verën e kaluar, apo jo kongelet për të parë se si do të jetë pikërisht zbatimi I saj në terren. Esido, cilat zona janë ato që le të themi kanë patur më shumë vëmendje në këtë plan masa që po ndërmerren, që konsiderohen edhe si më problematike të nisur sigurisht edhe nga eksperjenca e viteve të kaluara, që kanë rezultuar le të themi që duhet të kenë më shumë vëmendje? Në fakt gjatë vëmendjes ose nëse krahasojmë vitet e kaluar, sidomos verën e 2025, zona jugut pati pasoja më të rënda sa I takon zjarreve të qëllimshme. Vlen të theksojmë që të gjitha zjarret të paktën gjatë vitet e kaluar rezultuan që ishin të qëllimshme ose të paktën janë ndezur nga pakujdesia e disa banorëve të zonave të thella për të ndjekur mbeturinat e tyre, por si pasojë e erës janë të favorizuara pra flaket janë përhapur me pas duke shkërmbuar qindra mijëra hektar, duke ndjekur banesa, kullota dhe gjithçka të paktën në zonën e Gramshit, siç e përmendëm, u ndoqën disa fshatra me pasoja të rënda për banorët e asaj zone, dhe jo vetëm, por edhe në disa zona të tjera të jugut, në Sarandë, në Gjirokastër, por dhe nga ana tjetër edhe në veri të vendit, siç ishin disa zona të Lezhës, të cilën sollen mjaft problematika. Kryesisht paraqitet pjesa e Shqipërisë së Mesme, por veçanërisht Shqipëria në zonën e jugut të vendit, edhe në zonën e Korçës gjithashtu, në zonën e Vitkuqit, të cilët patën problematika më të rënda, të paktën jo vetëm gjatë verës 2025, por dhe gjatë 2-3 viteve të fundit, pra le të themi pesha më e madhe e zjarreve kanë rënduar në jug të vendit, duke sjellë pasoja më të rënda krahasuar me ato të veriut. Ndërkohë, si do na lejo të pyesim nëse është përmendur diçka gjatë kësaj mbledhje sa I përket investimeve në infrastrukturë. Të gjithë bien besoj dakord në një mendje që kur vjen puna tek situatat
krejt pazakonda, si që ka ndodhur në fakt verës së shkoja, po le themi edhe para 2 vjetësh, situatat gjatë sezonit veror mbeten kritike, ajo që ka na mungon her pas here janë, le themi, avion të cilët konsiderohen nga këta që rrëshuajnë zjarret. Pra, është përmendur investime në këtë fushë? Nuk pritet të përmenden investimin në fushën sa i takon ato që mbulohen nga Ministria e Mbrojtjes, për shkak sepse nuk është kompetencë e Ministrit të Brendshëm për avionet të cilët ujëdhëse për të cilët përdoren në këto lloj situatash. Megjithatë, pritet që të ketë takime të tjera mes Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Mbrojtjes sa i takon për ndalimit të situatave të tilla, të paktën është premtuar edhe gjatë verës së kaluar për përforcim të infrastrukturës sa i takon avioneve ujëdhëse, edhe pse ka një kosto tepër të lartë dhe shpesh të papërballueshëm nga buxheti i Ministrisë së Mbrojtjes, por situata është menaxhuar pikërisht me forcat të cilat pra disponon Ministria e Brendshme dhe Emergjenca Civile dhe Ministria e Mbrojtjes, ku të paktën në vitin e kaluar kemi patur dhe mbështetjen dhe nga forcat ndërkombëtare, kryesisht fshinjet, të cilët kanë ndihmuar në izolimin e flakëve apo në përhapjen e flakëve sa i takon kullotave të shkrumbuara. Infrastruktura mbetet një problem kyç, megjithatë sa i takon qarqeve të vendit, zonave më problematike, mos harrojmë faktin që shpeshherë zjarret ndizen në pyje, ku kuptohet është terreni i thepisur e bën më të vështirë ndërhyrjen në terren, ndaj ka qenë le të themi për masat më të frikshme, edhe pse është ndërhyrë nga ajër, sërish situata ka dalë jashtë kontrollit. Shpresojmë që në këtë verë, pra në vitin 2026 kemi një përmirësim të situatës, ngelet për të parë se sa do të jetë zbatueshmëria e ligjit, le të themi, ose frika e ligjit për të gjithë ata personat të cilët ndezin zjarre me ose pa qëllim duke shkaktuar pasoja të rënda. Shpresojmë fakt edhe pse sinoptikanët kanë parashikuar një verë teje të nxehtë. Megjithatë, edhe pse kushtet atmosferike kuptohet ose të paktën sipas parashikimeve të motit parashikohet të jetë një verë nxehtë më shumë se sa vitit e kaluar, megjithatë nuk janë vetëm kushtet atmosferike ato patjetër që favorizojnë përhapjen e flakëve, por theksojmë që të gjitha zjarret janë ndezur nga dora e njeriut, pra nuk kanë qenë zjarre të ndezura nga vetë natyra pasi është e pamundur që të ndezin zjarre, por kanë qenë disa njerëz të cilët u arrestuan të paktën dhe gjatë verës 2025, pra vitin e kaluar, nga policia, të cilët u përballen me akuza të rënda përballë gjykatës. Megjithatë, kodi penal ka, le të themi, një debat i vazhdueshëm ka qenë dhe pikërisht shpresimi i kodit penal sa i takon personave të cilët ndezin zjarre duke shkaktuar përmasa katastrofike. Fundit e si do duke qenë se dhe duhet ta mbyllim, të paktën nga çfarë rezulton nga vitet e kaluara, ndoshta edhe nuk e ke si informacion sepse është në kuadër edhe të bilancave që bëhen, ka më shumë zjarre të cilat kanë qenë të qëllimshme apo ato që kanë ardhur nga pakujdesia. Çfarë rezulton? Deri në këtë moment është një vije holl sa i takon ndarjes zjarre të qëllimshme ose nga pakujdesia. Pjesa më e madhe atyre ka qenë nga pakujdesia, banorë ose fermerë blegtor të cilët kanë ndezur zjarre pranë staneve të tyre kryesisht për të djegur meteorinat, por të favorizuar nga era dhe temperaturat e larta janë përhapur me pas duke shkrumbuar qindra hektar bim, pyje, por dhe kullota, duke shkaktuar edhe dëm edhe në përbanesa. Ajo që shpresojmë që të ketë një ndërgjegjësim këtë vit, ndoshta edhe për mënyrën se si procedohet për eliminimin e këtyre, le të themi, gjërave që ata kanë për t'i djegur edhe për t'i hequr duke mos shkaktuar zjarre që kanë pasoja më pas të rënda. E si do të falenderojmë për gjitha këto informacione që përcollen. Faleminderit. Faleminderit dhe si do punë të mbarë.